Çegrani 1974. Mësimi në shkollën fillore për parimi kishte filluar të vijë në gjuhën shqipe, duke lehtësuar ngritjen dhe zhvillimin edukativ arsimor të nxënësve. Shumë mësues, arsimtarë dhe banorë të tjerë të fshatit filluan që të bashkëpunonin për organizime dhe planifikime të themelimit për herë të parë të institucioneve, klubeve dhe organizatave që do përfaconin ato denjësisht në arenat e ndryshme ku do të merrnin pjesë. Fillimet e aktiviteteve gjithmonë vështirësoheshin nga inspektimi i sistemit politik të atëhershëm. Por asgjë nuk mund të ndalon të iniciativën e mësuesve dhe intelektualve të parë për krijimin e këtyre institucioneve në të cilat do mbështetet ashtu si sot krenaria dhe përfaqësimi i identitetit të vendit të tyre. Një grup arsimtarësh dhe nxënësish të shkollës fillore për parimit filluan tashmë që planet e tyre t'i bënin realitet. Pas formimit të klubit futbollistik Arsimi, menjëherë pasoi edhe themelimi i shoqërisë kulturore artistike e Jasan, që shumë shpejt u legalizuan dhe nga institucionet shtetërore të asaj kohë. Disa nga aktivistët e parë, zoti Rami Mehmedi, Alit Musliu, Rushdi Musliu, Beqir Abazi, Jetish Abduli, Tefik Rexhepi, Imërja Hamidi, Zarif Zeqiri dhe shumë intelektuale mësues të tjerë nga fshati e Mëgjer ishin të parët që themeluan shoqërinë kulturore artistike Jai Hasan, që sot është simboli fshatit më të madh me numër banorësh në Republikën e Maqedonisë. Fillimet e aktiviteteve artistike krijuan impakt te banorët e fshatit, dhe dëshira e tyre për t'u bashkangjitur grupit ishte e madhe. Entuziazëm, emocion, dashuri, ishin ndjenja që i përcjellin drejtuesit dhe antarët e këtij grupi. Për materialin ton filmik kushtuar 40 vjetorit të themelimit të shoqërisë, ne intervistuam disa nga drejtuesit e parë të kësaj shoqërie, të cilët sot janë akoma gjallë dhe na folën për hapat e vështirë të themelimit të grupit artistik. Unë isha të erdhi kësaj shkollës re, këtu të shkova të ke gjameja ishin të rëmohë dhe gjimë tre, me loge, me dahire, me kujdi unë zbëshin. Edhe ato, vetëm i shikova. I shikova, shkova ke shpeja, thash, po pse ato të organizohen në parrugë, kur kemi mundësi të themelëm një shëgjni kultur artistike, me nëzansit e shkollës filore dhe të shkollës në mesme. Dhe kësho, ajo shëgjri u themelu. Përshë se normalisht kështë, se nuk ka kohë që si sot që një keni antarë të rejë, keni femna, gjinin femnore, ne gjinin femnore nuk e kishim. Në fillim shpesh herë kishim gjem të organizojshim si të luen role femna, se ne ma taj për me ime met me teatr, me dramë, kupto. Në vetin 1974, se kështë një ka pas në fillim emin e shkollës për parimi. Mi po duke falemderu në disa personave, si mësusi Rushdi, Rushdi Musleum, Rëmzi Bilalin, ato angazhohu në gjithë organet e pumët mërëndshme, që të emrohet me emrin Jahi Hasani. A Hasani ka qenë luftar vullnetar i brigadës 7, më vonë e 4 brigadës sulmuese, i cili e humbi jetën në frantin e Strajmit, në qytetin i Shidit, edhe gje e ka emnin e në të ploqën për këndimore, edhe farem të rejmi e tyne, pa edhe atë ish në Qalniku të atë hershme, edhe pse ishte Macedon, aj nuk bëni dy fjalë e dha në shkrymin që aje të mbaj emrin e shoqërisë kulturore artistike jesë. Ja. Rinia jonë ishte e mbyllët, e konservohu. Të fillu prej jetës rinore e trupi arsimore dhe tjerë, duhet të angazhoheshim me mos në ngelin rrugë, të tregojmë artin, tregojmë punën të orë, të vleshme. Falë si Tramia dhe neve, të gjithë intelektuale që ishin zëna fillën e keshin prej normale shkupit, njëkosisht kjo tref, si tha, si ceku zërni Ramiu, këtu kanë vizitu teatri Shkupit, këtu shëshni, më kujtohet shëshnia Ibe Palikutje e Dibrës, si për program. Ki popull e qmonë të artin, e vlerësonë të, sidomos artin dramatik. Ky ishte fillimi sukses shumë i grupit artistik. Aktivitetet kryesore për nismën dhe formimin artistik të grupit koncentroheshin më shumë të dramë dhe këngët populore me qifteli. Grupi filloi të organizonte shfaqje dhe prezentime të punës së tyre kolektive në ambientet e shkollës së Çegranit,
dhe ftoi që të performonte në koncerte dhe manifestime të ndryshme. Bëm marrëdhënie me teatrin e Komsive në Shkup. Edhe ato e hapën skenën e hapët në Çegran. Edhe pjesët që ipshin në Shkup, nikosisht ipshin edhe në Çegran. Krejët e Hudrës, atë Halit Kashin, Nitaj, Prangvukës, Kroja e Mbrapsht, Hakmarja, që ato që ishin në Gjion Shqipe, ato ipshin edhe nikosisht edhe në Çegran. Po ne fatëm një fatë të shumë të mirë që kishim një mësus, asimtar, faktikisht kompozitor ishte ai, Enver Stafaj. Ai ka punu në Çegran, se menoj orkestrën e mandolinave, se menoj korin, me të cilën zon vendin e parë në të tovë, në të ko, Enver Stafaj. Prej mëzanzve që se ju sot që jeni këtu, zbëroj talent të rallë të për këngëtar, këngëtar të shkëlqishëm, kuptonë se jo. Tu janë dhënë shumë premiera, po edhe për të rritur, edhe për fëmijët në veshë në vizitëshin shkollë. Ne punëshim shumë, po kushtet nuk ishim, kushte shumë të vështira. Por vullneti i njërzve, vullneti të rrive, vullneti i kriesis, ne kemi mërin shumë nga. Në shumë segmente kemi të regu artin. Tashmë shoqëria kulturore artistike e Hasani kishte filluar që të në tyre në të ardhme. Në këtë shoqëri, si pikë e parë vetë dëshira ime, që të marë pjesë, edhe iniciativa e arsimtarve, ma të vjetër që ishin në atë kohë, për rrethin ishte shumë rëndë. Ama në kisha përkrarjen e prindve, prindet më rishin Gjermani dhe ishin ma pak sa do kudo ma përparim të arkë shumë. Nuk më bëshin pengesë për marë pjesë në për aktivitetet lira. Në atë kohë, në si zakonisht në kohën kur ne ende nuk kishim një fuqi shumë të madhe për punë më të mëdhaja, pra shkak se mungonte edhe gjinia femërore. Ju e dini se në atë kohë edhe vetë shoqëria jo në shqiptare ishte një shoqëri pak më e mbilur. Mirë po sa do kudo ne kishim në atë kohë na kishim disa vajza, disa shoqe të viteve të cilat i Zotëri Ramiu i entuziasmoi, rolet e gjinisë femnore i ndryshin artistët. Gjinisë mashkullore rolin e femrës së lumtë. E gradualisht kjo shësri fillet të mare fanë. Edhe aqë që ne mirëshim edhe në defileja mirëshim, në veshër kontare. Ishte rëndë në fillim, por gradualisht fillu njerëzit të shohë se shëshria ka seriozitet, ka sukses, edhe të gjithë popli, gjithë treva që ishin këtu, në përkrashin. Tu një sprej trupit arsimor, për deri të fshatarët. Ato ishin aktiv edhe njerëzit 70 vjeçar, që mishin pjesë në regullimin e skenës, në regullimin e koreografisë. Nuk ndishin lodhje, natën punoheshin. Se faktikisht ne ishim punë, mas dite i bëshim aktivitetet, mbrëmje. Edhe ki vend, më kujtohet zë të reali Ljubishtoni, tha sigurisht është vend i artistëve. E tha doktor profesori Gjuhë Shqipe, që edhe si vizisrimoni, që grani që ka vendi i artistëve. Pas gjithë këtyre punëve e sukseseve, edhepse entuziasmi dhe dëshira ishte e madhe, gjithmonë ekzistonin pengesa për punën dhe aktivitetet e tyre. Një periudhë me aktivitetet e ralla ndoqi rreth shmërinë e ngjarjeve në shoqërinë kulturore artistike
të Çegran, deri në vitin 2002-2003, ku në krye të saj erdhi zotri Fadil Xhelili, së bashku me kolegët e vet intelektual bën riaktivizimin dhe formimin e grupeve artistike të valleve, këngëve, polifonive dhe dramës. Në shoqërinë kulturore artistike Yahya Hasani, për herë të parë në mënyrë aktive, jam angazhuar në vitin 1992-93 në kryesin e saj, si antari kryesis, ku atë periudh funksiononte si zakonisht grupi folklorik i këngëve dhe grupi dramatik. E gjithë kjo zgjati 3-4 vite deri në vitin 1996, kur si zakonisht në periudha të ndryshme shoqëria bënte nga një pushim kushtimisht të dhunshëm, varësisht nga rrethanat që funksiononte. Pas një pauze 6-7 vjeçare, sërish në vitin 2002-2003, i inspiruar nga një grup intelektuale të Çegranit, me disa shoh, kolegë të mi, sërish e riaktivizuam shoqërinë kulturore artistike Yahya Hasani dhe për herë të parë në këtë periudh në suazat të shoqërisë e formuam edhe grupin e valltarëve. Të inspiruar edhe nga ngjarjet e vitit 1999, angazhuam koreografin Avnin Dreu nga Peshkopia dhe kompozitorin e njohur Përparim Tomçinin. Një grup të rish, zakonisht gimnazist, i ofruam dhe nga radhët e tyre formuam grupin e valeve. Grupi i valeve, duke filluar me punën, me ushtrimet e tyre, arriti deri aty sa që sot të jetë vërtet një grup që shumë pak dallon edhe nga artistët valltar profesionist. Nga kryesia e asaj kohë, dhe më thonë në vitin 2003, u mor një iniciativë që në këtë shoqëri të thire njërës ekspert të valeve, që janë Avnin Dreu nga Shqipëria dhe Përparim Tomçini, një kompozitor shumë i njohur asaj kohë dhe të ditës së sotme. Dhe kështu që ata erdhën në fshatin tonë, i pan kushtet, e pan grupin, do me thonë se ishim ne të përgatitur psikikisht, emocionalisht, dhe filluan punën. Kryesia jonë atyre u dha një mesazh dhe u dha një detyrë që në vitin 1999, ju e dini shumë mirë se këtu në Çegran, gjatë krizës kosovare, ka pas një kamp, i cili ishte një ndër kampet më të mdhaja këtu në Maqedoni. Dhe duke marë shkas përsëri nga kjo, ne pam të arsyeshme që një valle tradicionale e kjo që t'ju pushtohet popullit kosovar për vujtjet, sakrificën që ata e bën gjatë luftës. Dhe kështu që koreografi i ardhur nga Shqipëria e mori mesazhin e kryesisë son dhe përgatiti një valle që quhet Vallja e Rudinës. Kur them Rudinë, do të nënkuptoj se Rudina është një vend tu ku ka qenë vendosur kampi dhe ku kanë ndejt vëllezrit tonë kosovar. Valle e Rudinës është një valle cila ka bërë një bujë të madhe në këtë pollok, në këtë region, si një ndër valja më e çmuar dhe valja emblematike jona. Që çdo herë ku jemi paraqit me këtë valle, nuk kanë munguar ovacione, duartrokitjet, që të kërkojmë përsëri ta rilujmë edhe një herë, për shkak se përcjell një mesazh që ne si popull shqiptar jemi dashamir, jemi vëllezër, bukë e kripe zemërbar ku i ndihmojmë të gjithë ata të cilët kanë nevojë. Qoftë ne për popullin kosovar, qoftë ato për ne dhe të Shqipërisë. Unë hapat e para të në shoqërinë e Hasani i kam filluar për vitin 2003, ata si antar i thjeshtë i shoqërisë e Hasani. Në atë kohë thën prezent ishte një koreograf nga Shqipëria, Avnin Dreu, i cili na përgatiti dy valle. Valle e parë ishte valle e Rudinës dhe valle e dytë ishte valle me motive pajtimet e gjaqit që nga ndodhë në Çegran, ose valle e kuvendit. Në atë kohë thën për atë moment, Yahya Hasani me thonë ishte hapat e para, si rifilim i shoqërisë. Para qitët skenike, në atë kohë, ishin me thonë nërmërisht me disa emocionet, pa përshkrushme, mi po, së fundit, arë ishin me thonë kulminacioni gjdo herë, gjdo festival, me thonë, kërë i kërë si shkësese. Valle e Rudinës,
Valle e Kuvendit. Dy koreografi me mesazhe të jashtëzakonshme do të bëheshin çelësi i suksesit të cilën e shijonin artistët e grupit në atë kohë. Paralelisht me to, edhe grupi instrumental i SHKA-ja i Hasanit ishte zgjeruar. Ishin kompozuar këngë si Na e Marim Nusen, Cuca e Radomirës dhe këngë për Kosovën, nga grupi instrumental dhe polifonit e bukra që më vonë do të interpretoheshin nga Veha Paliu, Beqir Imeri e plot të tjerë me shumë sukses në skenat më të mëdha të këngës dhe melodisë shqipe. Në vitin 2007, kryesimin e Shoqërisë Kulturore Artistike e mori zoti Zani Mehmed, i cili ishte aktivist i vjetër dhe pjesëtar kryesie për shumë vite me radhë. Së bashku me profesor Vildan Saliu dhe Valdeti Seini, filluan që të punoni intensivisht me antarët e shumë që vionin ushtrimet e vallës, kurse nga ana tjetër, grupi instrumental ndiqte gjithashtu prova dhe riste nivelin e tyre artistik për të konkuruar me grupe tjera. Sigurisht kam qenë antar i kryesisë nga viti 2004, nga viti 2007, dhe kryetar udhëheq këtë trup të madh artistik, këtë ansambël ta quajmë folklorik, i cili fuqishëm depërton dhe në çdo familje shqiptare të rrethit pollokut. Normalisht synimet kanë qenë shumë të mëdha. Ne jemi të kënaqur me këto ndërtime të vogla, këto adoptime të zyrave, me këtë strukturë artistike, me këtë potencial kaq të madh, veshje, kostume, me programin artistik, me koreografitë, mbi 12 koreografi, me pasurimin e programit, me angazhimin e profesionistëve të që vinë në Çegram. Jahi Hasani kishte filluar që të konkuronte shumë fort në botën e artit tradicional. Kështu nisën edhe investimet e shumta për krijimin e kushteve më të mira për mbajtjen gjallë të kulturës, artit dhe traditave tona. Ndërtimi dhe rinovimi i sallës ku mbaheshin provat bëri që niveli artistik të rritej dukshëm. Dhe më parë këtë, kryesia e shoqërisë vendosën që të sjellë një ndër koreografët më të mirë shqiptar, profesor Dilaver Kriezi. Unë nuk do ta haroj pa e përmendur këtë kontributin e jashtëzakonshëm të një eksperte të madh të vallës koreografisë shqiptare, profesor Dilaver Krieziu, i cili gjeti këtë fole të pandërtuar, por me baza të vogla të vallëzimit. Dhe e mori dhe ndërtoi vallën në kuptimin më profesional. Dhe fal dy antarë më të vjetër të shoqërisë, profesor Vildan Saliu dhe doktor Valdeti Seini, të cilët kishin marrë përgjegjësi ta rinovojnë grupin e ri të valleve, kishin bërë hapat e parë, ardhja e profesor Dilaverit e fuqizoi edhe 2 ose 3 herë më shumë dhe i dha famën, i dha emrin dhe bëri atë lidhjen që ne kishim shumë të domosdoshme, lidhjen tonë me botën e fuqishme të ardhit. Profesori nga Prishtina do t'i jepte grupit akoma më shumë fuqi artistike, akoma më shumë profesionalizëm. Shoqëria kulturore artistike e Hasani filloi të shkel në çdo skenë. Në festivale, koncerte të shumta në Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, Maltëzi, Durqi, Bosni, Poloni, Zvicër, Kroaci, e në shumë skenat të tjera të mëdha ndërkombëtare. A është një knërsi e madhe kërë punon me ansambl të nivellit amator, për me gjitha të ansambli Jahi Hasani nuk thëmë që është amator, është gjysëm profesional, arsyeja vetme ose tash koreografi nuk i ka më cilësinë një pedagogi që duhet të mësoj të kyqë në valzim, po koreografi e ka cilësinë e përpunimit të valës. Dhe atër ata valtarë të cilët e kanë atësit e tyre që t'hinë përpunimin e valës dhe më hënjën gjysëm profesional. Kur i thëmë është një knërsi e madhe, është knërsi së në vinë nga Prishtina, edhe vinë me shumë qefë që dhe bëjë një punë timën profesional me këtë ansambël dhe mirëm direkt me motivet e pologët, me motivet e juja që luën sot këto. Fatbarsisht që e kemi një orkestrat mrekullushtë në zorlagjive dhe të lodragjive, që janë ostalar të shkelqyshëm, edhe valtar të shkelqyshëm, atëherë është pak ma letë për koreografin që të avuj një valë me motive aktuale. Për mbështetjen materiale që i është ofruar grupit, flet Valdeti Seini, doktor edhe një herësh në kryetar i grupit. Shoqëria Hasanit më thanë me prezentimet e tjera, me thonë, normalisht çdo herë vit ose çdo prezentim me thonë del me diçka të re, si duke filluar me brej valle, veshje kombëtare e gjithë me radhë. Të gjitha financimet i arrim me thonë spari një përshëndetje për këtë antarët e shoqërisë, të cilët mundohen me sakrifice më të mëdha, kurse gjithashtu me thonë mos i lajmë anësh edhe mërgjimtarët tan, biznesmenët, institucionet komunale, të cilët na përkrajnë vazhdimisht në çdo festival. Kudo ku shkelnin artistët e këtij grupi, rëmbenin vëmendjen dhe krijonin atraksion te publiku. Ata ngritën moralin dhe dashurinë ndaj kulturës son tradicionale e kombëtare. Grupet artistike të Shoqërisë Kulturore Jahi Hasani kishin filluar të fitonin çmime të mëdha. Shumë herë për koreografit më të bukura, prezentime skenike më të bukura, veshjet më autoktone. Vendin e parë, vendin e dytë në festivalet më të mëdha shqiptare. Të flasësh për çmimet, unë do të thosha se e kemi pasur si puna e lëvdatave që marrin të gjithë,
po ne kemi pasur atë punën e çmimeve. Do të thënë në çdo festival që kemi qenë, kemi marr pjesë në si Ajasani, kemi patur çmim për veshin, veshja më e bukur e festivalit ose veshja më e dalluar e festivalit. Ndër tërë ato vende që kanë marr pjesë, do të thënë edhe kostume shumë të bukura, kostumi është dalluar, do të thënë nga kjo, nga të gjitha trevat e tjera, si më i bukuri. Me shumë lëshmëri veshësh kombëtare, sidomos ato të vjetra, ato autoktone, të vlerësuara disa herë në festivalet e mëdha, si veshjet më të bukura nga të gjithë artistët, prej grupit të fëmijëve deri te pleqçat dashur dhe të talentuar që i shohin skenat ku ato zbrisnin. Për sa i përket veshjeve tona kombëtare, të flasësh për ato, domethënë është shumë. Ato tregojnë vetë, domethënë me ato me ngjyrat e tyre që i kanë koloritet e bukura, punimet artizanale dhe shumë gjëra të tjera që përmbajnë ato veshje. Veshjet tona ne i kemi ruajtur me shumë kujdes me vite, domethënë që i kemi edhe sot. Në to dallojm 60, domethënë kostume kombëtare, 30 të cilat janë të anës tonë dhe tradicionale dhe 30 të trevave të tjera shqiptare. Grup i ri fëmijësh nga shkollat fillore kanë filluar që të ndjekin hapat e artistëve që ngritën dhe mbajtën lart emrin e shoqërisë kulturore artistike Yahya Sani. Një fillim i vështirë, por falenderoj jashtë masë Zurieta dhe Fatime Reçepi që na mësuan hapat e parë në vallëzim dhe që më bën mua që të dal në shkenë dhe të përjetoj emocione të paharuara. Përveç këtyre të gjithave të përmendura, nuk duhet haruar ndikimin që ky grup ka pasur ndër vite tek të rinjtë e fshatit për ngritjen e vetëdijes dhe dashurisë kombëtare. Edukimin e tyre drejt një shoqërie të civilizuar me vlera të mirëfillta shoqërore dhe jo rastësisht nga shoqëria kulturore artistike e Ajasani dalin në zonën e studentëve të dalluar, të cilët me plot krenari mbrojnë dhe përfaqësojnë vendin e tyre sa më denjësisht me aktivitetet e tyre të gjithanshme. Të gjithë ne mburemi me një shoqëri kulturo-artistike e cila prezenton qegranin, gostivarin, por pse jo edhe vlerat kulturore-artistike të gjithë shqiptarve Maqedonisë. Të japëm lavdat edhe të mos e ketëm një shoqëri pa asambl i kësaj treve, asambli i Ajasani. Më pëlqen valet jashtëzakonisht bukura. Koreografia në regull, kostumografia në regull, takte, lëvizje edhe disiplinë. Ju e festoni 40 vjetorin. Inshallah dhe të kini jetë, ju dojeni atë e qësë e umës jam qak, dhe festoni edhe 100 vjetorin. Të raj shëqireja aqë se dhe kije në shqiptarë këtë vaj.